Në paketën fiskale të 2024-s, qeveria propozon të vendosë nën kontroll akcizën e mallrave. Konkretisht, edhe pse ligji në fuqi parashikon që të ketë indeksim të normës së akcizës, bazuar në nivelin kumulativ të inflacionit çdo 2 vite, qeveria ka gjykuar që nisur nga niveli i pazakontë i inflacionit në 2 vitet e kaluara, kjo masë e ligjit do duhet të ndryshojë, për shkak se nëse zbatohet kjo formulë dhe akciza indeksohet me nivelin rekord të inflacionit në vitin 2022-2023. Çmimet e mallrave të akcizës, siç janë kafeja, pijet alkolike, karburantet, do të rritesh në mënyrë të pakontrolluar duke rënduar edhe më shumë në xhepat e qytetarëve. Për këtë arsye është propozuar vendosja një tavani prej 1.5% indeksim çdo 2 vite, duke marrë në referencë një normë normale të inflacionit, në mënyrë që të ketë kontroll mbi rritjen e saj dhe rrjedhimisht për të parandaluar një tjetër shpërthim çmimesh për këto mallra. Ndërsa për duhanin aplikohet një kalendar i caktuar për rritjen progresive të akcizës deri në vitin 2026. Që parashikon rritje mesatarisht me 250 lek për kilogram çdo vit, duke arritur çmimin prej 7250 lek për 1000 fije nga 1 janari 2024, çka do të reflektohet edhe në çmimin final të shitjes me rreth 20 deri në 30 lek. Gjatë vitit 2022 të ardhurat në buxhet nga akciza e duhanit ishin rreth 28.3 miliard lek, duke u listuar si zëri i dytë me peshën më të madhe në të ardhurat totale doganore pas karburanteve.